Silvio Serbiano flet me BMT për stresin dhe noizin. Habit deklarata e BMT për stresin që thot se ka shumë respekt për të. Kujtoni këtu, që BMT u ra kesh nga stresi, sepse ai e shau kesh në një live. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe më pas mori dënimin e duhur, duke se sherret mes grupeve të njohura do të vazhdojnë edhe për shumë kohë.